Kush ka punuja është edhin, edhe kush është të jashtë është edhin, atje punojnë 3 herë më shumë se këtu, nuk kanë përshimë korë. Por paguon 3 herë më shumë se këtu? Shumë është e vërtet, por që atë pagesa e merë kam ju shku të Këtu në shumë njerës që i kanë trajekte e rëtokë, e kanë shpinë, e kanë profesionin, e caktumë edhe shkojnë jashtë. Se shkojnë jashtë? A nuk nuk ka shkonë për financa ajo ka shkon për shkak se bindja shoshnore o ndërtu të na që na nuk shojmë të ardhme dhe nuk o vend një një Edhe që ka pëndodhë, gjdo person i përgaditun, i aftë, shumë inteligent, shkon e kontribut e kontribut vend e tjera. Në të ju në vendin tonë, pse të na nuk është që nuk mundët me egzistuaj, po kultura familjarë dhe shoshnore bëhet tjilë, rritu djali, rritu vajza dhe që jashtë të jepin kontribut. Po në jemi bindur që nëse na të nalim kokën këtu edhe të fillojmë prodhimin, të punojmë tokat që i kemi, ta shfrydzojnë kapitalin që e kanë për me bunë tërmarsit sa këtu të vogla, nuk po thomë me bunë tërmarsit ma dhe, po që të gjafë fillon shumë me voglën. Unë e menoj që na e shtim kapitalin mërëna. Kapitali në Kosovë hinë vetë të me prodhimë nuk ka mundësi tjetër që na mundë me absorbu pare që më rritë nivelli pares në qarkullim të na për posë prodhimit. E na, koka të qesim jashtë, madhe e hujër është e na. Keme disbalantë, dhe thot, funksionimi shështë një stonë. Gjerësa na nuk vendosim me luftu me gjdo kurs që me bo ekonomi në tonë shëndeshme, ka me vazhdu kjo kongë. Qësh ka vazhdu pesjum leone? Unë e ma e manë pe vitë të të dheta, në dheta, dë mitën, si kur shtash. U rritë djali, u rritë vajza, ti kem pe këtu Por se tash më shumë është numëri i të rinjeve pra që po largohën nga Kosova. Po tash e kanë mundësi dhe më shku dhe ma lesë se sa atëherë. Sepse atëherë o konë shumë izolumë, Balkanje, Kosova... Por se si ka qenë kusha më të vështira. Edhe ka qenë shumë afështirë me dollë jashtë, tash dalin ma letë. Por ku shkojnë atje e kuptojnë si Unë mendoj që është qashtë mentaliteti. E, e marë një shembul, gjysh jam. Gjysh jam ka rënu 90 dhe djetë. Edhe sh, ka pas kushtet shumë atë fështira dhe matë se sa i kemi gjithë nësët. Sepse ka qenë për ju dhe për gjithë gjyshë tonë, edhe gjyshët, që kanë rënu komplet prej bujtësie. Gjithë dhe që ka kanë bua, ta kanë bua me dy durë. Së pas pasë produktet tjera. Kur nuk e kom dëgju, që ka menuaj në herë që e gjithë të në migrimi. Ku nuk e ku menu që e kemi fështio jetën në rëvarfni e tikim për Ka kryu familje, i ka pas dhe të veta, e ka pënu fushën, gjardët e dy vjetë o konë bari, edhe o konë shumë i qetë, shpirtnisht, me ndrysht edhe ishtë në shëtë